Pavarësisht shifrave pompoze të qeverisë punësimi në Shqipëri ose numri i personave që sigurojnë të ardhura, ka rënë me 4% gjatë 6 mujorit të parë të 2014-ës. Shifra është bërë publike në një raport të Bankës së Shqipërisë për stabilitetin financiar. Sipas raportit, qytetarët shqiptar detyrohen që të marrin borxhe për të plotësuar nevojat. 60% e familjeve i gjejnë parat në mënyrë informale nga miqë dhe shokët, ndërkohë që vetëm 40% e tyre i kërkojnë parat në sektorin formal ose në banka. 29% e qytetarve shqiptar deklarojnë se kanë marrë hua, të detyruar nga ulja e të ardhurave në familje si edhe prej shtrëngimit të jetesës. Ndërsa qëllimet kryesore të huamarrjes së familjeve janë për blerjen ose riparimin e një prone, por edhe për konsum. Të dhëna tregojnë se aftësia paguese e borxheve nga këto familje ka rënë ndjeshëm si rezultati uljes së të ardhurave. Rreth 55% e familjeve huamarrëse i përkasin grupit me të ardhura mujore në kufijtë 17 deri në 50.000 lekë, e cila gjithashtu vlerësohet në ulje me 6 mujorin e kaluar, duke rënë nën mesataren e deritanishme. Pothuajse e njëjta situatë paraqitet edhe për bizneset të cilat 5 vitet e fundit janë detyruar që të marrin më shumë hua. Më shumë se gjysma e kompanive dhe sipërmarrjeve që operojnë në vendin tonë kanë deklaruar se kanë marrë hua për të vazhduar aktivitetin e tyre. Por pavarësisht këtyre shifrave, pritshmëritë për 6 mujorin e 2 të vitit për sa i përket ecurisë ekonomike, pritet të jenë më pozitive.